Ai është një person që nuk ka bërë asnjë shkelje. When he was arrested, of course, he was accompanied by his wife. Por u arrestua në momentin kur ishte i shoqëruar nga bashkëshortja. We have since received reports about further physical abuse of Sofronijević upon his reception to the Albanian majority-run prison in Podovo. Dhe u dërgua në një burg ku shumica e të dënuarve janë shqiptar. In his government, Libur Naliu, declared the following in December 2023. Qeveria e Kurtit dhe Libur Naliu deklaruan në 2023-shin se the innocent and shot Sofronijević is imprisoned for the alleged violation of some constitutional order, and Aliu is still free, occupying one of the highest-ranking positions in Pristina. That much about the apprehensions and persecution of Serbs. Libur Naliu sot është i lirë dhe është ndër në nivelet më të larta të qeverisë së Prishtinës. Are the only one believing in this kind of the rule of law. Serbia demands Serbia kërkon lirimin e menjëhershëm të të gjithë të burgosurve politik të arrestuar nga Prishtina. Nuk mund të ketë normalizim pa lirimin e tyre. Serbia ka miratuar disa amnisti përmes të cilëve shumë terroristë të UÇK-s, përfshirë Albin Kurtin, janë liruar. Ky është një fakt shumë i verifikueshëm. And it derogates all other legal norms, and yet again, Kurti and his associates publicly refuse to implement the foundation. Qeveria Kurti vazhdon të refuzojë implementimin e pikave të marrëveshjeve. The constitution envisages that one ministry should be led by the party that wins the majority among the Serbs, which has been completely neglected. Kushtetuta e Kosovës thotë se një nga partitë duhet të përfaqësohen nga element serb që jetojnë në veri të Kosovës, por kjo është neglizhuar. Pra, ajo që kemi në teren është persekutimi i serbëve, dhe ajo që kërkojmë është ndalja e krimeve kundër komunitetit serb. Këshilli i Sigurimit është një nga institucionet e pakta ndërkombëtare ku mund të diskutohet çështja e Kosovës. Mundësitë për ta bërë këtë në institucione të tjera po reduktohen, po tkuren. As the perfect act something that is not normal and that is inadmissible from the position of the international law and something that Prishtina po kryen veprime që janë të papranueshme në bazë të ligjit ndërkombëtar. International law cannot allow ambiguous flexibility in evaluating dramatic crimes against some population. Dhe këtu i referohen ndalimit të kryerisë së krimeve ndaj popullsive. Ndaj sot na duhet një OKB më e bashkuar se kur. Situata në Kosovë është situata e dur për të ndërhyrë, për të diskutuar atë. Ne jemi të përkushtuar ndaj dialogut Beograd-Prishtinë si mënyra e vetme për të normalizuar marrëdhëniet. Por mos respektimi i këtyre marrëveshjeve të arritura deri më sot tregon edhe një herë persekutimin që Prishtina i bën minoritetit serb në veri. Guarantee dozen specific solutions for protection of their anyway difficult position in dominantly Albanian environment. As a credible and responsible partner, to that aim, Belgrade had delivered its commitments from the dialogue long time ago. By doing so, it Vetë Beogradi ka përmbushur detyrimet që rrjedhin nga dialogu shumë kohë më parë. Safety and respect for fundamental rights. Contrary to that, Serbs have been exposed to open persecution for years. Ndryshe, nga pala kosovare, serbët janë përdjekur për vite me radhë.
dhe nuk është përmbushur asnjë zotim i bërë në kuadër të dialogut. Nuk është bërë krijimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe, që do të zgjidhte problemin e të drejtave të komunitetit serb. Dua ta bëj të qartë se Beogradi insiston se pas një paragjykim ndaj Kosovës dhe Metohijës, krijimi i asociacionit sjell vetëm mbrojtjen e të drejtave të komunitetit serb, zhvillimin ekonomik të veriut të banuar me serb dhe sjell edhe pajtimin e kërkuar prej kohësh mes komuniteteve. Ethnic hatred towards the Serbs, which they use for inciting international tensions and as an excuse for finalizing the persecution and ethnic cleansing of Serbs. That is the only reason why they are against the Persekutimi që po u bëhet serbëve të Kosovës është i ngjashëm me një spastrim etnik. By successive cancellation of rights and creation of unbearable living conditions for survival of Serbian people, this would leave Kosovo and Metohija, whereby the idea of the ASM would be pointless. Unfortunately, the obvious is not obvious in this report, too. I reiterate very well-known factual usually given data on place, time and topics of the dialogue meetings that are very well-known to all of us will not end persecution of Se disa gjëra si përndjekja e serbëve janë të njohura për të gjithë ne. In that sense, it's really high time that we perceive that Ndaj është koha cannot rely either on the United Nations as the objective arbiter and dhe janë rrethanat që të mendojmë se popullsitë, komunitetet etnike në Kosovë nuk mund të bazohen, nuk mund të mbështeten tek institucionet ndërkombëtare.